Zdi se nga Beni se prisja kur. Zdi që ti thamë, se prisja kur nga Beni. Të kemi ndarë dhe bisnë cigares, imi rritë bashkë. Nuk di që thamë, për Beni si që thamë. Një ditë do e sjarojmë, për gjithë kjo talavat të mbaroj, nuk e prisja. Nga Beni nuk e prisja kur. Ne prandaj edhe e nxorëm që të... Po, pra, po zdi që a emri ti ve. Zhgënjim? Po, zhgënjim, më zhgënjeu. Për shkak sepse ai doli pro prishjes së teatrit dhe po ja njoh zemrën. No, e njoh shumë mirë se jemi që kalamaj, kemi nda bisnë cigare, e njoh shumë mirë, nuk e prisja. Unë e dija dhe nuk them se këtij ka mungu kurraj ose guximi, nuk është djalë frikacak. Për këtë të jeni të sigurt. Nuk ke një fjalë, nuk ke një fjalë për këtë, nuk ke. A do të nuk po dalim bosh? S'po gji dot. Emi, okay, lëm për në fund.